Në udhëheqjen e ambasadorit Lirim Grejqevci, Ambasada e Republikës së Kosovës në Britani të Madhe ka organizuar një manifest festiv me rastin edhe vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Personalitetet të ndryshme kanë ndëruar këtë ditë veçantë për popullin shqiptar. Etja për liri dhe pavarësi ishte shekullore, por Kosova sot është i lirë dhe pavarur. Ajo sot njihet nga shumë shtete të cilat janë forcë e Bashkimit Evropian dhe si e tillë po bën hapa drejt rrugës së tyre për t'u bashkuar. Shtatëmbëdhjetë shkurti i vitit 2008 ishte kurorëzimi i një rrugtimi të dhëmshëm i lotëve i gjakut për popullin e Kosovës. Populli shqiptar përjetoi terrorin e paparë ndonjëherë nga makineria serbe. Për vite me radhë deri në qershor të vitit 1999, shqiptarët vujtën pasojat e spastrimit teknik nga ushtria e Miloševićit. Pas përfundimit të luftës dhe vendosjes së trupave ndërkombëtare në Kosovë në nëntor të vitit 2005, nis procesi për statusin ndërkombëtar. Ndërkaq me 17 shkort të vitit 2008, Kosova merr statusin e saj të pavarësisë. The Ambassador of the Republic of Kosovo to the UK, Mr. Lirim Grejqevci. Thank you very much, Vjosa. Vjosa is a valuable member of the Kosovan community here in London, and in fact she's a celebrity in Kosovo as a TV presenter. Still a celebrity in Kosovo, I think. Thank you to our pianist Harry for these beautiful renditions of the two national anthems, and you will hear more from Harry later tonight. But first, Your Excellencies, Mrs. Karen Pierce, Marshal of the Diplomatic Corps, distinguished guests, ladies and gentlemen, friends. It is my great privilege to welcome you all to our very special event as we celebrate the first decade of our independence. 10 years ago, on 17th of February 2008, our democratically elected leaders signed the Declaration of Independence with a solemn pledge for Kosovo to become a free and independent country for all its citizens. On that special day, for the first time in history, we took charge of our own fate and our own future. The declaration, 10 years later, has been recognized by the majority of world countries. I'm sure every Kosovan has his or her personal story to tell,
from that day, the Independence Day, 10 years ago, of how it must have felt and what it must have meant for them to witness the birth of their country as the luckiest generation to be able to do so. For me and many other colleagues at the Kosovo government at the time, it meant hard work to make detailed preparations. Our boss, the Prime Minister, was given the special honor of reading out the Declaration of Independence. I remember it was freezing cold that day, perhaps minus 15 degrees, but I don't think anyone felt any cold. There were people cheering, singing, and dancing in the streets. And as with all good things, everything happened very quickly. But there's one thing in particular that has stuck in my mind, and that is when I saw a group of young people wearing t-shirts over their clothes with a simple but a very moving sentence printed on their back, which brought tears to my eyes and which read, "I too have a state now. I too have a country now." Independence was never some fancy label for us. Independence was and is the only way to protect our hard-won freedoms. And those freedoms came at a great cost for our people. After decades of oppression, a terrible war, 10,000 lives lost, close to 1 million refugees deported from their homes, hundreds of thousands of homes destroyed, and still more than 1,000 people still missing today. In many ways, we still feel the legacy of the past. We take huge pride in the fact that our independence bears the seal of the UN Special Envoy and the Nobel Peace Prize winner, former Finnish President Martti Ahtisaari, whose comprehensive plan for Kosovo status contains some of the most generous provisions for minority rights anywhere in Europe, and which we have since embraced and incorporated fully into our constitution and our laws. Today, I'm proud to say that Kosovo is a multi-ethnic democracy where all its communities are represented at all levels of government and play a full part in Kosovo's institutions and society. And our strategic goal is to join the EU and NATO. Kosovo may be relatively small in size and population, but it is a powerhouse of talent in sports, music, film, and culture. Our national pride, judoka Majlinda Këmbendi, won a gold medal in the Olympic Games in Rio, where Kosovo participated for the very first time. It is also safe to say that we furnished at least 3 European national football teams with top players. Our filmmakers made it into the finals in the Oscars in 2016 and won a BAFTA award in 2017. A friend of mine at that time half-jokingly said that the only reason why we didn't win an Oscar was that somehow somebody had actually hacked the Oscars. Our common Kosovan British music superstars, Rita Ora and Dua Lipa, topped the world charts and never failed to mention the country of their birth, Kosovo. That's the best advertisement we could ever have. I'm proud to report that Rita Ora will be performing in Pristina this Saturday on the Independence Day, and Kosovo is buzzing with excitement. Dua Lipa has made history by receiving more nominations for Brit Awards this year than anyone else before. Just a polite reminder to all those who haven't voted online for Dua yet, please do so. You have only 2 days left. We also take huge pride in the fact that we also have internationally acclaimed opera singers, and we have 2 of them here tonight with us, and we will be hearing from them shortly. Kosovo's economy enjoys a stable growth. We seek to attract more foreign investment, much needed to reduce the unemployment rate in Kosovo. Kosovo products are more and more finding their way into the international market. To showcase some of them, we have a stand of Kosovan drinks at the back with wine, beer, juice, and some special Kosovan brandy called Raki. And just would like to remind you to suggest that you go easy on the brandy because it's very, very good and very, very strong. 65%. But none of this would have been possible without the crucial role played by the international community. I believe it is safe to say that
Kosovo is the world's most successful project in state building in recent history. From the very beginning, we put our trust in the international community, and they in turn believed in us and in our future. Among them, I'm very proud to say that the UK has been absolutely a key supporter and ally. The UK government has been there for us at every step of the way, supporting our transition to freedom and democracy, to building up our institutions from scratch, strengthening the rule of law, and urging reconciliation. The UK was the first country to recognize Kosovo and has strongly supported Kosovo's wish to take its rightful place in the international community. Our relations have gone from strength to strength. We remember fondly the royal visit 2 years ago by Prince of Wales and the Duchess of Cornwall, who spent 2 days in Kosovo. The Foreign Secretary and the Minister for Europe have both visited Kosovo to express the UK support. We are especially proud of the support for the training of our officers from the Kosovo Security Force. Some 17 cadets have graduated from the Royal Military Academy at Sandhurst alone, and 2 of them have won prizes as Best International Cadets. Their prizes were presented to them by the Prince of Wales and Prime Minister May. We are particularly grateful that London will host a Western Balkan Summit in July. This is a clear signal that the UK will continue to remain engaged in our region post-Brexit. And finally, Brexit or no Brexit, the UK will always have a special place in our hearts, and we will always remain the closest of friends and allies. Can I now invite you all to raise our glasses to the well-being of Her Majesty the Queen, and to thank her, and through her, her armed forces who are deployed in Kosovo in the service of peace, to the UK government and the people of this great country. To the Queen. It is my honor now to invite Mrs. Karen Pierce, Political Director in the Foreign and Commonwealth Office, who will also soon take up her new role as the UK's permanent representative in the UN. Karen has been supporting Kosovo from the very beginning, before independence and during independence. When she was Deputy Head of Mission in the UN, she made some very passionate speeches about Kosovo, making a very strong case for us in the Security Council. Thank you very much, Karen. Please. Thank you. Well, Ambassador, ladies and gentlemen, friends of Kosovo, this is an enormous pleasure to be here for very many professional and personal reasons, and the Ambassador alluded to them. I was in the Security Council in 2008 when a new state, the state of Kosovo, was born. That's a very important historical thing, and not very many diplomats are lucky enough to witness such historic events. But in some ways, even more exciting than that, I had Frank Wisner, Ambassador Frank Wisner, who was the American negotiator, and President Artisari sitting on my sofa in my apartment in New York, trying to scope out some of the aspects of the final deal. I was in the Kosovo restaurant in Manhattan, and I'm very sorry to say I can't remember the name of the wonderful person who ran it, but that was where Ambassador Wisner went to keep in touch with the diaspora and to have a connection back to ordinary people in Kosovo, so that he would know, as he was helping craft the peace proposals, what ordinary people really wanted. And that's really exciting, and it's not a privilege that very many people are lucky enough to have. So I will always remember that time. It's a very special time, and I am doubly lucky to go back 10 years later as ambassador. A number of people have been kind enough to come up to me tonight and say that I have a task when I get back. My task is to make sure Kosovo can be admitted as a member of the United Nations. So I will
to achieve that incredibly important outcome. But as the Ambassador also explained, Kosovo must keep going on its positive trajectory. One of the most wonderful things about being involved with Kosovo and its leaders and its people, I think there are three things. One is the enormous strength of intellect and thinking, including in constitutional ways, about what sort of country they want and how it's going to be involved in the world and how it exemplifies universal values. And if I may say so, in the Balkans, that's not always the prevailing mood. So to have Kosovo as a new country championing some of those quintessential European values and standards has been incredibly important. I think the second thing is that everyone I have spoken to is wholeheartedly in favour of minority rights and participation. Again, if I may say so, too often in the Balkans that side of life isn't given enough attention. And as the Ambassador explained, the Kosovo Constitution, the actions of her politicians, they are designed, and they need to keep on being designed, to give the biggest form of expression to minority rights, because that's what defines you as a country, your tolerance for, your ability to absorb all of your people's points of view, even when inconvenient, even when not your own. And I must say that the Kosovo leaders I know have made a very good start in that direction. And I think the third point I'd like to make is that Kosovo is very much an important ally for the United Kingdom. The Ambassador referred to Brexit. We may be leaving the EU, we are not leaving Europe, and one of the places we are absolutely not leaving is the Balkans and Kosovo in particular. We will retain, I hope, our special relationship with Kosovo. We were very proud. We were very proud to be the first country to recognise Kosovo. We think there's a very special link there, but we also think there's a very special duty, if I may say so, on behalf of the United Kingdom to speak out if we perceive problems. And one of the things I'd like to say tonight is that we have heard of a couple of possible future problems in terms of the relationship with Serbia. And all I can say about that is to refer to my earlier points. Kosovo is a forward-looking, progressive country that is a really important standard bearer in the Balkans, and it can be a very important standard bearer in Europe. So please may I encourage all of you here, the Kosovo government, the Ambassador, its leadership, to retain that progressive stance that led you in 2008 to produce such a forward-looking constitution with President Ahtisaari's help. I can't overemphasize how important that progressive approach is. It will define you for a very long time to come. It will enhance Europe. It will improve your chances of succession and of being able to reconcile with your neighbours. You are a great country. You have great things to come. Please don't lose that tolerance and forward-lookingness. Thank you for listening. I'd like to invite everybody now to toast the President of Kosovo. I was very lucky, a year after independence, the President of Kosovo rang me at home on Christmas Day. And he said, I know this day is special for you, but I want you to know that we're thinking of you today because you helped our country. My husband, my children still remember that 9 years later, and it was an incredible honour. So I think we all wish Kosovo well. We all wish all of you well. The friendship with Britain is so important. There are lots of people here who've served in the Balkans, in Kosovo. Fiona McElwan, our brilliant head of department, is here. Matthew Sykes, who has led forces in the region, is here. You will always have our support for being a progressive, tolerant, democratic nation. May I invite everybody to raise their glasses. Thank you, Ambassador. And salute the President of Kosovo and her people on this very important day.
to Kosovo. Jemi këtu bashkë me ambasadorin Qiraku Qirka, ambasadorin e Shqipërisë këtu në Britaninë e Madhe. Zoti ambasador, cili është mesazhi juaj me rastin e 10 vjetorit pas Kosovës? Mesazhi im është, besoj, ai mesazh që del nga zemra çdo shqiptari, që jemi vërtet brez me fat, që mund të festojmë, të celebrojmë këtë ditë madhe, jo vetëm për popullin e Kosovës, por për gjithë shqiptarët kudo që jetojnë. Për shkak se për të mbritën këtë ditë është derdhur lumen gjaku. Janë mira e mira vite burg të patriotëve të Kosovës që kanë luftuar për këtë ditë. Dhe padyshim është politika e mençur e presidentit Ibrahim Rugova dhe lufta dhe trimëria e bive të vet, e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe padyshim mbështetja e pakursyer e partnerëve, miqve tanë që bën mundur këtë ditë. Këtu kemi afër dhe Taulan Planën, njeriu i cili pothuajse me vite të tëra ka jep kontributin maksimal për shoqatën fajkonica këtu në Britaninë e Madhe. Cili është urimi juaj me rastin e 10 vjetorit pas Kosovës? Së pari, më lejani t'ju përshëndes juve, t'ju përgëzoj për emisionet që po i bëni. Është kënaqësi që në këtë 10 vjetor kem rastin të takoj shumë miq, jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj britanik, të cilët vazhdimisht na kanë qëndruar pranë deri në fitoren e pavarësisë së Kosovës. Duke filluar nga lufta në Kosovë deri në shpalljen e pavarësisë. Tani në 10 vjetorin e pavarësisë për mua është nder dhe kënaqësi e madhe që në emrin tim Taulan Plana, kryetari i Bashkisë Shqiptare Fajkonica, një ndër shoqatat më të vjetra pas asaj anglo-albenjen, e cila në të kaluarën ka pas sfida të mëdha, është përpjek të jap kontributin aq për mundësitë që ka pas, por është rast i mirë të falenderojmë gjithë ata bashkëdhëtarë të cilët dikush me ndjerës, dikush me gjak edhe dikush me jetë ka kontribuar për pavarësinë e Kosovës. Në këto festa, sikur që është ky 10 vjetori i pavarësisë, do ishte lëshim i madh nëse s'do përmendim 3 dëshmorët nga Londra, 3 heroj që dhanë jetën për lirinë e Kosovës, dhe ata ishin Lutfi Musiqi nga Vushtreja, Liman Reka nga Ferizaj dhe Indrit Sara nga Kavaja. Ka 3 djelmosha, edhe pse kishin jetën e zgjedhur në Londër, po momentin kur thiri atë dheu, kur thiri lufta për të flijua dhe për të shlirua dheun e Kosovës, ata shkuan dhe u flijuan për te. Prandaj, në çdo jubilej, ata djelmoshat e cilët dhanë jetën dhe gjakën e tyre meritojnë t'i kujtojmë në pietet. Por ka edhe shumë të tjerë që me kontributet e tyre kanë ngritë lartë prestigjin e shqiptarit dhe ne sot kemi me çka të mburemi, nuk jemi si dikur që na kanë njoftë, por kemë për çka të krenohemi, se kemë shumë kuadro të cilët kanë zonë pozicione të mira në gjitha segmentet e jetës në Londër, dhe që është më rëndësi, kemi 2 yje të muzikës, si që është Rita Ora dhe Dua Lipa, të cilët të dikur ishin edhe nxënës të shkollës së parë shqipe në Londër, të cilën e kam themeluar unë me disa bashkëdhëtar, shkolla shqipe Kosova, dhe unë ndi një kënaqësi dhe një respekt të madh për këto figura, për këto yje të muzikës sot shëndrisin. Por ka edhe shumë në lëmi të ndryshme, në jurisprudencë, në lëmi në inxhinierisë, në biznise, të cilët kanë zënë në vendet në organizata të ndryshme britanike në Londër. Prandaj është kënaqësi, ne kënaqemi kur ndëgjojmë se Kosova ka arritur shumë, nuk është pak të kesh një ndërtim që ishte rënuar Kosova e djegur, e sot kemi mbi 120.000 ndërtime, kemi rrugë, kemi kompani, por ajo e dëshirueshmja dhe ajo që shumë ne kemi pritur akoma s'ka arrit, ne kemi pritur më shumë dhe presim dhe besojmë që do të realizohen dhe gjitha sfidat do i sfidojmë nëse jemi të bashkuar. Faleminderit shumë, urime. Urime, shfrytëzoj rastin t'i uroj 10 vjetorin gjithë bashkëdhëtarëve, kudo qofshin shqiptarët, se fitoria dhe pavarësia e Kosovës është fitore gjithë shqiptarisë. Faleminderit. Faleminderit edhe herë.
Miq të dashur, këtu kemi afër edhe ambasadorin e Kosovës në Britaninë e Madhe, zoti Lirim Greqivci. Zoti ambasador, cili është urimi juaj me rastin e vjetorit të Kosovës? Urimi im është një urim i përzemërt për gjithë qytetarët e Kosovës për këtë 10 vjetor të pavarësisë, e cila u arrit me mund, u arrit me sakrificë të gjithë qytetarëve të Kosovës, por gjithashtu arrit edhe me urtësinë e leadershipit të Kosovës, gjithashtu edhe me ndihmën edhe me partneritetin e ngushtë me aleatët tanë ndërkombëtar. Si e kujton Kosovën për gjatë këtyre viteve? So ka dhe progres, ndoshta në zhvillim politike, ekonomike? 10 vite nuk janë shumë në jetën e një shteti, por për ne kanë qenë vite të mbushura me shumë përpjekje, me shumë aktivitete në rrumbullaksimin e ndërtimit të Kosovës. Ka mbetur ende punë për të bërë, por është arritur shumë. Kemi progres në njohjet ndërkombëtare të Kosovës, në integrimin e Kosovës në sistemin ndërkombëtar. Ka mbetur ende punë për të bërë në këtë drejtim, por Kosova nuk ka kthim mbrapa dhe ne shumë shpejt besoj do të jemi edhe pjesë e OKB-s dhe do të jemi pjesë e plotë e bashkisë ndërkombëtare. Miq të dashur, jemi këtu bashkë me përparim Romen, arkitekt i shuar në Britaninë e Madhe. Cili është urimi juaj me rastin e 10 vjetorit pavarësisë Kosovës? Po, pavarësia Kosovës, 10 vjetori faktikisht është një ëndër për mu, për mërmenja për shumë shqiptarë të Kosovës, se para 25 vjetë, 26 vjetë kur kam marrë të Londër, nuk kam besu që një gjë e tillë do të ndodhë, kështu që me festu sot 10 vjetorin është një gjë shumë emocionale, shumë e mirë, shumë fantastike. Shpresoj që Kosova ka fillu me urrit, se faktikisht ende është si një foshnë, një fëmijë që të mësu gjana, do të thonë ende është në rritje e sipër, kështu që shpresoj që kemi të kalu ato sfidat e mëdha edhe tash fillojmë një proces zhvillimit të fuqishëm në të ardhmen e afërm edhe në të ardhmen përgjithmonë faktikisht. So jeni kënaqur me zhvillimet qofshin ato politike ose ekonomike në Kosovë dhe kam po një projekt cilin e keni bërë edhe për familjen e Asharit, po që nuk ka gjetur adresim adekuat. Si interpreton ato dhe çfarë opinioni keni? Që Kosova është shtet i ri, më thonë tash mundemi me qenë shumë kritik që ka ndodhur për 10 vjet e fundit. Normal që ka mujtë me ndodhë shumë ma mirë, më thonë që ka ndodhë nuk është për lavdat, mirë po prapë shihet që ka përparim, edhe unë gjithmonë jam optimist, më thonë duhet me i shiku gjanat pozitive. Normal që gjanat negative duhet me i analizu, me i di pse ka ndodhë, mos me ljonë me ndodhë ma, me marrë gjanat pozitive, me i shtu, me i qu për para, me i dhonë platform njerëzve taft për me shku për para, për me dhonë atë që ka dinë, që ka kanë për shtetin tonë, për kombin tonë. Sa i përket projektit tonë për legendarin Deni Ashari dhe familjen legendare, është mkat që ka ndodhë, në thonë që për vitit 2010, kur ne faktikisht edhe kemi prezentu projektin, ka qenë një projekt tjetër që është paraqit atje si një projekt italian, që ka qenë një fatë projekti, më me thonë, ka qenë një projekt katastrofal, që kam ledhë një ekip shumë të madhe për me bërë diçka më të mirë, mos me lënë atë projekt të keq me shku përpara, sepse u pa që në atë projekt nuk ishim mujt me u mbrojt kullat legendare të familjes së Ashareve. Mirë po për fat keq njerëzit që kanë qenë në krye atëherë nuk e kanë marrë parasysh, më thonë kanë pa profitet e veta, po kanë shiku gjana tjera, e jo mbrojtjen e monumenteve të herojt tonë kombëtar. Shpresoj që tash, më thonë, kjo gjatë që ka ardhur në pak, ka ardhur në shprehje, shpresoj që më thonë gjithë ajo pjesë e kalume, është e kalume, metet e kalume, duhet ne gjithsesi tash që të organizojmë një konkurs internacional, edhe unë mendoj që ne vetëm kemi vu një standard shumë të lartë për konkurrent tjerë të cilë do të vinë edhe
Edhe ne normalisht që do të konkurrojmë edhe ne me një projekt edhe më të mirë dhe më të madh, mirë po tash e dim që në atë standard nuk do ndodh asgjë, kështu që jam shumë optimist. Unë në fakt e kam pa projektin dhe projekti nuk ka ndaj shmangje ose ndaj diçka që nuk shkon. Megjithatë investimet gjithmonë ka mirë e më mirë, ajo ka qenë para 8 vjetë, tash 8 vjet më vonë mund me qenë edhe më mirë, shumë më mirë, kështu që familja legjendare Jasharave e meriton më të mirën. Nderuar, cili është mesazhi juaj në rastin e pavarësisë së Kosovës? Së pari I uroj festën e pavarësisë, ja uroj Kosovës dhe gjithë shqiptarëve që e festojnë këtë fest. Është një rast I veçantë I manifestimit, për shkak se bëhen 10 vite që kur shteti I Kosovës u formua. Është një arritje shumë e madhe, për shkak se siç e dim, Kosova ka kaluar në për shumë peripeti, po edhe shqiptarët në përgjithësi, derisa kanë arritur në këtë shkallë dhe është një moment I veçantë, patjetër për të gjithë. Megjithatë jeni kohë gjatë, jeni avokate këtu, sa keni arritur që të mbrojni drejtat e shqiptarëve, sa kanë gjetë adresim të kjo? Unë punoj për departamentin ligjor të qeverisë britaneze. Me shqiptarë, me rastet e shqiptarëve jam mirur fillimisht, jo shumë, por patjetër që gjithmonë në raste kur kam pyetje të ndryshme nga komuniteti shqiptar, jam në gjendje ti adresoj në mënyra të ndryshme duke u konsultuar me kolegë të mi të tjerë, të cilët për të gjetur zgjidhjen adekuate. Po, për të gjetur zgjidhjen adekuate. Unë e kam e udhëheqi shoqatën e avokatëve shqiptarë britanik, e cila u formua para 2 viteve, dhe përmes kësaj shoqate ne kemi qëllim që ti adresojmë disa nga çështjet që prekun komunitetin ton, nga ana ligjore. Njëra nga këto është që të jemi si një pikë, si një vend, si një udhëzim për komunitetin, të jemi udhëzues për komunitetin dhe në rastet në ndryshme kur kemi për shembull ndonjë pyetje rreth ndonjë problemi ligjor, jemi në gjendje që ti shfrytëzojmë ato lidhjet që I kemi si shoqat në mënyrë që të ndihmojmë komunitetin. Cili është mesazhi juaj për pavarësinë e Kosovës? Faleminderit për intervistën edhe mesazhi im të ishte dhe t'ju uroj gjithë shqiptarëve në barë botës, sidomos diasporës, këtë ditë madhështore të 10 vjetorin e pavarësisë, që është ditë shumë e lumtur dhe sot ke një organizim fenomenal, të cilë kemi njerëz shumë që kanë kontribuar shumë në rastin e Kosovës edhe në pavarësinë e Kosovës edhe në zhvillimin tash e lutje. Mesazhi im të ishte që edhe dëshira ime kryesore është që ti bashkojmë forcat si diasporë edhe të investojmë në shtetin e Kosovës, po edhe të bashkëpunojmë që të çojmë shtetin të krijojmë shembull hala më të mëdha se që kemi krijuar deri tash. Deri tash jemi shumë të kënaqur me sukseset e shqiptarit në Kosovë. Dhe shpresoj që tash e tutje do të këtë vjetorin ashtë do të dëshojmë. Keni arritur ndonjë investim ta çoni në Kosovë ose Shqipëri ose Maqedoni? Po, patjetër. Për momentin unë jam përveç se jam duke kontribuar në shoqatën e bizneseve shqiptare në Britani, jemi duke bashkëpunuar me biznese tjera në Kosovë, të cilat janë vetëm duke punuar në drejtimin e shërbimeve jashtë Kosovës. Përveç produkteve të Kosovës, tash kemi disa servise, sidomos në servise profesionale si në teknologji, që janë duke bërë shumë kontribime të mëdha, si për shembull një kompani Kosbit që unë jam I marrur me ta, ata janë të kriju një punë shumë madhe për edhe ty I qitë serviset e Kosovës jashtë. Dhe kjo është një mënyrë që edhe e bojnë reklamimin e Kosovës jashtë dhe mund me tregu se çfarë kapaciteti kemi dhe çfarë kontribimi mund të bëjmë. Mesazhi shumë I thjeshtë, gëzuar edhe për shumë vjet pavarësinë e Kosovës. Sa keni arritur përgjatë këtyre viteve që të forcohen ashtu edhe raportet ndërmjet Shqipërisë, Kosovës dhe organizimit jo që deri tani? Janë forcuar shumë marrëdhëniet, po unë do ta shoh një këndvështrim tjetër, në këndvështrimin e raporteve midis komunitetit shqipfolës në Britaninë e Madhe dhe komunitetit të madh britanik këtu. Ne jemi komunitet me fat, pasi Britania e Madhe është vendi I parë që ka njohur pavarësinë e Kosovës. Dhe në këtë aspekt, komuniteti shqipfolës e ndjen veten shumë të integruar në jetën
e përditshme britanike. Cili është mesazhi juaj për pavarësinë e Kosovës? Mesazhi im për pavarësinë e Kosovës është vazhdoti që Kosova pikë pari të ndalet korrupsioni, ashtu qysh edhe e kena pa këtu në Britani që korrupsioni është zero, po ashtu edhe demarkacioni të jepet fund demarkacioni Çështja politike. që është një pengesë e madhe që spelen Kosovën të ecë përpara. Që të marrin viza shqiptarët normalisht. Është Pengesë vërtet, kryesore. kjo pengesa kryesore. Pra mbi të gjitha vazhdoti që Kosova të ecë përpara me zhvillimin ekonomik, i cili i mungon për momentin Kosovës, po shpresojmë që një talme të shkurt, mendoj të afërt, Kosova tjetë ai shtet apo ai vend ku t'ja kanë lakmi gjithë rajoni, megjithse unë jam i bindur që ja kanë lakmi. Cili është urimi juaj për pavarësinë e Kosovës? Atëherë unë ndihem i privilegjuar që marr pjesë në kantimin e 10 vjetorit të pavarësisë të Republikës të Kosovës. Ju uroj gjithë shtetasve kosovarë që jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar, por jo vetëm, gjithë shtetasve kosovarë që jetojnë këtu në botë, gëzuar 10 vjetorin e pavarësisë. Dhe sa më shpejt antarësimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Faleminderit. Keni vizituar Kosovën? Çfarë pëlqen nga Kosova? Patjetër që kam vizituar Kosovën, kam vizituar pas shpalljes së pavarësisë, pas luftës dhe pas shpalljes së pavarësisë. E kam vizituar si student i kursit të lartë të oficerave. Kryem një vizitë në Kosovë, ishte hera e parë e ime që kryem një vizitë në Republikën e Kosovës. Ndoshta është e pabesueshme që ishte hera e parë për mua, më pëlqeu shumë. Ndalesa e parë ishte në Prizreni ishte jashtëzakonisht e bukur, por më tepër që ka edhe një histori. Zoti Hasani, cili është mesazhi juaj për pavarësinë e Kosovës? Faleminderit, është një kënaqësi e madhe të jem sonte prezent në këtë aktivitet të mrekullueshëm të organizuar nga Ambasada e Kosovës në Londër. Përshëndes gjithë shqiptarët, gjithë popullin e Kosovës në këtë fest, në këtë 10 vjetor të pavarësisë, në këtë 10 vjetor të sakrificave, të mundit, të gjakut të derdhur nga shumë shqiptar për të festuar, për të ditë të jashtëzakonshme për këtë liri që ne gëzojmë sot të gjithë bashkë. Kur keni vizituar Kosovën për herë të fundit dhe Kosovën ka 2 vjet që nuk e kam vizituar, por jam shumë i lumtur të shkoj sa më shpejt që të jetë mundur dhe do ishte shumë kënaqësi të ishim në datën 17 të ishim në Kosovë të festonim 10 vjetorin, por përshëndes gjithë shqiptarët, gjithë popullin e Kosovës dhe ju uroj gëzuar festen, gëzuar mbarësi gjithmonë dhe të uroj popullit rrufshin shqiptar të Kosovës, shqiptarët kudo që janë, gjithë kombi shqiptar. Këtë fillota, cili është urimi juaj për pavarësinë e Kosovës? Por urim më të bukur se sot për pavarësinë e Kosovës nuk ka, sepse i themi 10 vjet shtet, 10 vjet pavarësi, 10 vjet të pavarur, të lirë, të integruar dhe urim më të bukur dhe më të lumtur dhe më të gëzuar se sa jemi sot, një ëndër që gjithkush fillimisht e qunin të paralizueshme, po janë një ëndër e vërtet, një ëndër që u bë realitet dhe shqiptarët janë të gëzuar, të lumtur, të lirë, pavarur dhe plot 10 vjet shtet. Faleminderit, urime dhe suksese për ju. Urime dhe gëzuar të gjithëve. Dhe cili është urimi juaj për pavarësinë e Kosovës? Shumë i dëshiroj fat Kosovës dhe me tutje dhe urime pas. Keni vizituar Kosovën për herë të fundit kur ka qenë vizita e fundit? Vizita e fundit ishte verës, në fakt në Prishtinë, kam nejtë një muj, e kam familjen atje, që i përshëndes. Përcjellni televizionit shqiptare, ALB UK TV? Po përcjelli sa muj, se doktoraturin ja kam fillu dhe shumë kam angazhime. E kuptoj. Cili është mesazhi juaj për pavarësinë e Kosovës? Me 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, pas sakrificës së gjatë të popullit shqiptar, do të është një moment i veçantë që vitet e ardhshme të jenë që të marrë mësim prej të kaluarës dhe të ja dimë vlerën do çdo sakrificë që populli shqiptar do të ka dhënë gjatë kësaj kohe,
dhe lusim Zotin që të ketë sukses do për tarshmen, që të arrijet pavarësia plot, ashtu si e meriton populli shqiptar i Kosovës. Se jeni kënaqur me zhvillimet qoftë politike, qoftë shoqërore, qoftë fetare në Kosovë? Nuk ka dyshim se popullata në përgjithësi do të ka dëshpërime në aspektin e përgjithshëm të situatës në vend, sikur në aspektin e edukimit, të arsimit, të ekonomisë, të shëndetësisë, do të këto që janë kryesore për shtetin e Kosovës dhe besojmë që në tarshmen do të ketë përmirësime që mos përsëriten gabimet e mëdha. Profesor, cili është urimi juaj për pavarësinë e Kosovës? Përveç numrit 10, unë do të shtoja edhe diçka tjetër që del nga zemra e miliona shqiptarëve, dhe normalisht ato miliona, edhe pse nuk janë të identifikuar, do të flisja me 100.000 shqiptarë të cilët janë aktualisht në Britaninë e Madhe. 100.000 zemra të hapura në një 10 vjetor, mendoj se është urimi më i mirë për të gjitha ata miliona të shkruar dhe të pashkruar shqiptarësh, të cilët sot janë të kënaqur, sepse tek e fundit Kosova meriton më shumë respekt, më shumë se sa duhet. Është nota 10 në këtë 10 vjetor, sepse neve që u rritëm në atë sistem me vlerësimin 10, e meritonin absolutisht një diçka që shtoheshe me hyje. Edhe pse janë 6 hyje sipër 10 vjetorit, përsëri nuk do të thot një diçka tjetër, do të thot vetëm thjesht një peshë zemrash, një urim zemrash që shkon më shumë se sa duhet, edhe me sa kërkohet në mënyrën intelektuale për të gjithë. Atëherë urimi më i thjeshtë është gëzuar të gjithëve dhe Kosova që të jetë sa më parë drejt integrimit evropian. Në qoftë se sot u tha një fjalë shumë e bukur nga një diplomate e cila ishte ftuar këtu dhe tha me krenarin më të madhe, unë dua të ngreni të gjithë godat për presidentin e Kosovës. Unë nuk dua të them për individ, dua të ngrej gotat për të gjithë popullin shqiptar, që t'jetë sa më i lumtur, sa më krenar, dhe u festofshin për vjetor të tjerë, jo vetëm në Kosovë, po kudo ku ka shqiptar. Cili është mesazhi juaj për pavarësinë e Kosovës? Me këtë rast, me qenë se sot dhe ka pavarësinë Kosova, uroj pavarësinë, uroj 10 vjeçarin e pavarësisë, uroj inshallah kjo do 1000 vjet, po para se më bëhen 1000 vjet pavarësi, inshallah bashkohet Shqipëria e Kosovës, bëhen bashkë edhe përparojnë të kanë suksese në arenën ndërkombëtare, gjithashtu edhe mrena për mrena. Këtë durim desha dhe bëj sa më të shkurt, sa më të shpejt, që mos ta përzim shumë, po unë besoj që këto fjalët janë sinqerta për Kosovën, sepse na me dëmshëri kena pas, gjithmonë kena pas një vend që ka nevojë për më shkut nga tirania e Serbisë, po tash duke që po hec mirë, edhe ka marrë edhe përshtyp mirë, son duke kënaqur kur pa gjitha diplomatë ndryshëm që folën mirë për Kosovën, edhe na bozën normal. E urojmë që të heci të ketë sa më shumë suksese tash mbrapa, edhe qeverisë Kosovës, edhe popullit Kosovës, edhe njerëzve ne që jena këtu që përfaqësojmë kombin shqiptar në përgjithësi.